Futbolisti nga Gosivari, Lutfi Bilali, në merkaton e verës në mënyrë të qetë bëri një transfer që për shumë njohës të futbolit ishte edhe befasuas, pasi as kush as që kishte menduar se ki ish futbolisti Gosivarit, i cili kishte oferta nga klube të vendeve të ndryshme, pa pritma se ka vendosur që karjeren e vetë të vazhdon të klubi futbolit Metalurg dhe fatmirësisht nuk ka gabuar, pasi në ndeshjet kampionale është titular në formacionin që e drejton në Sërgja Zaharjevski. Lutfi Bilali ishte edhe titular në përballjen me ekipin e të Teksit në ndeshjen e Xhirosës së 8 në stadiumin e qytetit në Tetovë dhe ishte njëri ndër më të mirët. Televizioni i Art më njëherë pas kësaj ndeshje zhvilloi një bisedë me këtë futbolist për të komentuar këtë fitore. Po ishte një ndeshje e rëndësishme sot këtu në Tetovë kundër të Teksit. Ku luajti kundër luajti në vendin e vet me publikun ndaj vendas së vet. Ishte një leje rond në të drejt, por pjesën e parë edhe patëm shumë raste. Mendoj se kishte raste nuk i shfitësuam dhe ja që pritëm deri në pjesën e dytë ku shënuam dhe pastaj kjo na solli deri te 3 pikë. Mendoj se kjo është 3 pikë të rëndësishme për ne kur e dim se vjem prej humbjes në Strumicë dhe tash as na mbetet gjë tjetër nga elet vetë që shkojmë në lojën e radhës kundër Renovës. Se i përket klubit të futbollit Metalurg Lutfi Bilali shprehet tepër mirënjohës pasi ai është përkrahur shumë mirë nga të gjithë, duke filluar nga drejtuesit e klubit, stafi teknik që drejton Zaharjevski dhe normal nga bashkëlitarët e tij. Edhe pse kisha disa oferta këtu të ligës së parë, në, por vendosi që në fund të ngel këtu në Metalurg të pranoj ofertën e Metalurgut, mendoj se janë pritur mirë nga ekipi i Metalurgut, si nga gjithë këtu në kryesi, po ashtu edhe nga kapiteni Mile Kërste dhe nga gjithë kryetarët tjerë, kanë dhënë përkrahjen e duhur dhe mendoj se kalova atë fazën e parë të adaptimit tim këtu në ekipin e ri. Lutfi Bilali është një njohës i mirë i futbollit në Maqedoni, dhe ju lutëm që të komenton rjedhën e kësaj pjesë të kampionatit. Mendoj se konkurenca është tjetë deri në fund të madhe dhe tjetë, shihet nuk mund është është herët ende të flasim për se kush si dhe mbaroj, por mendoj se deri në fund dhe tjetë një kampionat i fort. Ndryshe, Lutfi Bilali në karjerën e tij ka qenë pjesë e Shkëndijës, Makedonia Gjorgje Petrovi, Gostivari dhe tani i Metalurgut, por edhe i skuadrave të jashtme si në kë Interblok dhe në kë Celje të kampionatit Sloven, në Zvicër, por edhe pjesë reprezentacionit të Macedonisë në kategorinë U21.